Emocionet e Euro 2024 në shtëpinë tuaj me One TV. Përjeto falas Euro 2024 në kanalet Klan Sport 1 dhe Klan Sport 2. Në rrjetin One, që i ofron të gjitha në një për ty. Në këtë kampionat, ku edhe ne brohorasim bashkë me ju dhe vishemi kuqezi. Një komb, një skuadër. Mos e humb shansin e jetës. Kredi për shtëpi nga BKT me norma interesi duke filluar nga 2.5%, 100% financim të vlerës së shtëpisë dhe 0% komision për transferim të një kredie ekzistuese. BKT, gjithmonë pranë jush. UEFA Euro 2024 sillet tek ju nga Visit Qatar dhe Booking.com. Për ty atdhe Më të bukurën këngë Me fuqinë e kësaj zemre do këndoj Së bashku, në pulsin e çdo momenti. Mes ritmit të tifozerisë. Mbi çdo sfidë. Drejt çdo fitoreje. Së bashku me rrjetin që bashkon një komb. Vodafone, sponsor krenar. Fanta. Mahnitu me freskinë shpërthyese. Zhytu në botën e flluskave. Dashurohu me shijen më gjallëruese. Bëja qefin vetes. Fanta. Provo shijen e re të parezistueshme. Te Mega, ne përqafojmë jetën që nga dita e parë, duke përmirësuar vazhdimisht mbrojtjen e foshnjës tuaj. Prandaj, ne krijuam pelenat e reja Babylinos Sensitive Cotton Soft me një dizajn inovativ, Pure Care System dhe përthithjen e pakrahasueshme të Babylinos. Tani më e butë se kurrë dhe e testuar klinikisht për kujdes sigurie të certifikuar. Babylinos Sensitive Cotton Soft e re. Tani, mbrojtje më sensitive se kurrë. Nescafe Barista Style Cappuccino e re. Kombinim i balancuar, kafe cilësore, ëmbëlsi kremoze dhe shije çokollate. Kap punën, udhëtimet, takimet, ndarjet, pajtimet. Kapeni ditën me Nescafe Barista Style. Noa financon çdo fermer që s'dorëzohet për tokën e tij. Në Noa përpiqem gjithmonë t'i bëjmë gjërat sa më të thjeshta. Sepse agrikultura është çdo ditë edhe më sfiduese. Në Noa, kujdesemi për rrënjët e vendlindjes. Kam nevojë për shërbime që të mbrojnë biznesin tim. Dikë që beson në ëndrrat dhe idetë tona. Ne jemi mbështetja jote më e madhe, si një partner dhe një mik. Profesionist të vërtetë. Prej 25 vitesh, Noa mbështet çdo sipërmarrës, fermer dhe familje. Noa, një financë njerëzore. Mej, mej, mezi po pres pushimet. Ku do shkojmë? Po çdo verë fantastike, fillon në Jumbo. Bobo, i more të gjitha? Të gjitha, por nëse kam harruar diçka, i porosisim online. Hmm, na duhet edhe pishinë këtë vit. Po porosis edhe disa topa plazhi. Po këto nga erdhën? Na vizito në dyqanet tona ose porosit në jumbo.al, gamën më të gjerë të produkteve verore me çmimet më të mira. Jumbo, bota e buzëqeshjeve. Sigurohem që të kem netë të qeta sepse nuk dua që asgjë të prish ditën time. Pecetat Everyday Sensitive me pambuk Maxi Night, me gjatësi ekstra dhe me teknologji Center Plus, ofrojnë një përthithje dhe mbrojtje maksimale dhe siguri më të lartë. Certifikuar nga Komisioni Evropian. Festat mbajnë gjithmonë emrin Spar. Tek ne, cilësia e ushqimeve dhe garancia janë në qendër të vëmendjes. E ndërsa ju vendosni çfarë do të gatuani për festën e Bajramit, tek ne do të gjeni edhe më shumë oferta. Oriz Gold 1 kg 165 lekë. Vezë e paketuar Spar 119 lekë. Akullore Spar 1 kg 549 lekë. Mish qengji i freskët 1150 lekë kilogrami. Spar, pranë familjes çdo ditë. Zbuloni arredimin e ëndrrave në Pajtoni Center me hapjen e dyqaneve të reja, Bazart, Magniflex, Sofa House, Tirana Home Store dhe Velvet. Ju ofrojmë gjithçka që ju duhet për të krijuar një ambient të përsosur. Zgjidhni nga koleksioni i gjerë i mobiljeve moderne, tekstileve luksoze dhe dekorimeve unike që do transformojnë çdo hapësirë në një oaz të rehatshëm dhe elegant. Ejani dhe përjetoni një përvojë të paharrueshme blerjesh, ku çdo detaj është menduar për t'ju sjellë stil dhe komoditet. Pajtoni Center, Loving Living Home. Ti je ai që di më së miri si të mbledhësh, rendisësh dhe vendosësh gjërat në vendin e vet. Sepse çdo ditë ti jep më të mirën dhe më frymëzon të jem më shumë si ti. Duel, i fortë, i butë dhe i fuqishëm, fiks ashtu si ti. Duel, ju fton në një udhëtim aromatik gjatë gjithë vitit. Ndjej aromë pranvere. Shuaj etjen, përjeto freskinë me lemon soda, shijen origjinale italiane. Jepni më të mirën e vetes me gjeneratën e re të ujërave micelar Nivea. Tani i pasuruar me kombinim kompleks aminoacidesh, micela të fuqishme dhe aminoacide të buta, largon të gjitha gjurmët e make-upit pa fërkim. Ekstra efektive, ekstra e butë. Nivea, uji micelar i ri. Replay ato, s'të them pa mos thua jo, replay ato, s'të them pa mos thua jo. Provo çdo shije, shih se s'ka shumë zgjedhje ke më shumë, guxo, me replay dhe prap replay. Re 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 re, patina replay, re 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 re, patina replay, replay. Elka, cilësi pranë jush. Për ty atdhe Më të bukrën këngë Me fuqinë e kësaj zemre do këndoj Së bashku, në pulsin e çdo momenti. Mes ritmit të tifozerisë. Mbi çdo sfidë. Drejt çdo fitoreje. Së bashku me rrjetin që bashkon një komb. Vodafone, sponsor krenar. Hej, voglush, kjo është pelena jote e avancuar, me dy zona unike, jastëk të butë dhe një zonë të re shtesë për thithjen e lagështisë. Huggies Extra Care i ri. Ne jemi këtu për ty, voglush. Blerje të mençura, oferta të çmendura. Aksion në produktet e shtëpisë, vetëm në Komodita Home. Rrëmbe uljet e mëdha nga shumëllojshmëria e dyshekëve, produkteve të gjumit, gatimit, servirjes, udhëtimit, tualetit e dekorit. Investoni në cilësi pa shpenzuar shumë. Bëhu i pari që përfiton nga ofertat speciale dhe çmimet e pabesueshme. Vëmendje, oferta e vlefshme deri më 22 qershor. Komodita Home. Ndjehu komod.